Po ashtu ndryshe nga herët e tjera edhe i opozitës korçare, edhe i qytetarisë korçare, cilët thonë se jo, Universiteti i Korçës duhet i përkas Korçës, Korça është Korça e Themistokliut, është Korça e Shiriazve, e Korça e ABC-s, është Korça e shkronjave të parashipe, ndaj ne duam që frenat i kemi vetë në dorë. Ama ka dy mundësi, një ose për ta ndërkombëtarizuar këtë lloj universiteti për ta shtuar, sepse në këtë lloj forme është në rrënjë të lirë, e nesër mund të vdesë nëse ma lejon shilja për ta dhënë këtë lloj fjalie, ose ndryshe do bëjmë atë që thotë Dimitër Bello, i cili për ta kuptuar, nuk ka dhënë dorë heqje. Dimitër Bello thotë, "Sa ashtu raportua, dha dorë heqje pastaj." Mund ta bëjmë diskutim me ata që kishin dorë heqje. Unë ju kam, një sekond. Dimitër, atëherë, unë e di që të gjithë prej ju kanë nerva, kanë edhe emocione, sidomos një person i cili akuzohet nga i gjithë Korça. Dimitër Bello ka një figurë shumë të lartë. Mund të ketë gabuar, unë si gazetar nuk e them këtë se më takon që të mbaj një pozicion asnjë anës. Dimitër Bello ka thënë tekstualisht, "Unë u lodha, i arritët qëllimit, po jap dorë heqjen." Është larguar menjëherë nga salla, ndërkohë që nuk ka dhënë dorëheqje zyrtare. I pyetur nga gazetarët, a është kjo dorëheqje zyrtare? A ka një shkresë zyrtare? A nesër ti nuk do të jesh më rektor i Universitetit të Korçës? Dhe ka thënë, "Më duhet të mendohem, sepse duhet ta kuptoni, e u vendos dhe u persekutua, u gjykua nga e gjithë Korça për një vendim që në fund të fundit ka vetëm dy mënyra, një për ta ndërkombëtarizuar këtë universitet, për ta shtuar, për të marrë masa pikërisht nga Niko Peleshi, pikërisht nga politika, pikërisht nga Sotira Shpilo që ka bërë një deklaratë zyrtare sot, pikërisht nga ajo politika opozitare që unë vë bas që 3-4 vitet e fundit nuk kanë bërë asnjë lloj deklarate për universitetin, edhe sot u kujtuan që të bëjnë deklarata për universitetin, cila do lloj partie, e nga tjetër është Dimitër Bello, i cili këtë ka patur të lloj ide, ka ardhur të ide që do të thotë se unë dua që Universiteti i Korçës ta bashkojmë atë Tiranës. E thash edhe një herë, ka patur janë vetëm këto dy mënyra për ta shtuar Universitetin e Korçës. Është debati i madh në Korçë sepse Korça është Korça e arsimit. Korça ka sa gjëra që janë untouchable. Ka sa gjëra që Korça e Korçarët janë fanatik. Ti s'mund t'i prekësh muzeun, nuk mund t'i prekësh kishën, nuk mund të prekësh as arsimin. Okej, dhe çfarë vendimi ka marrë apo do mblidhen sërish Senati për ta vendosur? Propozimi ishte ky lloj propozimi në gjykimin tim, ato që ka kuptuar për shkak edhe të trysnisë të ardhur, për shkak të qytetarisë politikës, unë gjykoj që ky lloj propozimi do të rishet mbrapa sepse edhe disa prej anëtarëve të Senatit, të cilët nuk ishin thirrur, shkuan të gjithë përpara ditën e djeshme, në fakt ndjes umor, le të themi, kanë qenë vetëm 3 apo 4 persona të cilët e kanë mbështetur idenë e Dimitër Bello, i cili është rektori i Universitetit të Korçës. Ma e kjo vendim senati. Ishte vendim senati. Ishte vendim senati. Jo, vendim, ishte propozim. Ja, ma s'ka lidhje fare kjo. Ishte propozim, jo vendim, ishte propozim. Shiko. Mirë, ja ta shpjegoj dhe zotë. Po politika e bën arsimin, më kushe bën arsimin, unë e bëj arsimin. E lezë që jeshtë. Mbaruat, mund të... E kuptoj që Rezarti nuk është dakord, ja ta japun fjallën Rezarti. Sa ta shpjegoj zotë Rokaj? A ishte Dimitër Bello, që është kolegu i unë, është nga Tirana, njëri respektuar. E para, unë jam i sigur që a i nuk e ka pasur kur nga vetja edhe këtë ide. Të mos harrojmë që vetë kryeministri, një vit para, ka thënë që universitetet rajonale mund të kthehen dhe filiale. Kështu që është një ide e përgjithshme që aty ku smunden ato mund të filializohen dhe mund të kenë një bashkëndim me universitetet e tjera. Edi Rama, një minutë, artikuloi. Ore, flet Niko Peleshi, flet Sotira Shpilo, flet Deni Zake, flet Ilir Pendarini, janë gjithë ta deputit të Parti Socialiste të cilët kundërshtojnë Edi Ramën atëra. Shqyqyr. Prit një minutë. Partia Socialiste pas kalimit demokracisë ka kundërshtojnë deputetët dhe ministrin mbrojtjes kundërshtojnë Edi Ramën. Ky është lajmi atëra. Ke qenë në senati apo jo? Dimitër Bello artikuloi në cilësinë e kryetarit të senatit. Ministrin politikave sociale. Ja ta përfundoj zoti Rrokaj. Mirëmor, dëgjoj. Ta bëjmë rrafsa.